Goditja e Sali Berishës dhe Ilir Medës nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës është ndoshta mundësia e fundit që Perëndimi po jep Lulzim Bashës për të bërë lider dhe kryetar real i opozitës shqiptare, duke u distancuar nga binomi i korrupsionit, krimit listës së zezë, trazirave, shantazheve antireformës dhe antiamerikane në Shqipëri. Por Basha ka dhënë disa sinjale të qarta që konfirmojnë të kundërtën. Së pari Lulzim Basha nxitoi të dilte në mbrojtje Sali Berishës dhe vuri në dyshim dhe sulmoi edhe vendimin e Departamentit Amerikan të Shtetit. Së dyti Lulzim Basha në shenjë solidariteti me Berishën bojkotoi ftesën e ambasadores amerikane në Tiranë Jurikim për të ndjekur nga afër një pjesë të stërvitjes së ushtrisë amerikane dhe shqiptare. Në shesh ishte Ilir Meta, i cili u ka shpallur luftë ÇBA-BE-ve, por nuk ishte Lulzim Basha, një lëvizje trashanike për një kryetar opozite dhe sigurisht me pasoja. Së treti, ndërsa shteti më i fuqishëm në planet e ka futur në listën e zezë për korrupsion dhe minim të demokracisë në Shqipëri, Basha e shpalli dje Berishën si shpëtimtar të demokracisë në Shqipëri. Pikërisht në një kohë kur Basha po jep mesazhe Berishës dhe Metës se do të mbetet ushtari i tyre besnik deri ditën e fundit, Edit Harxhi, një shoqe e ngushtë e vajzës së Berishës, pretendon se Bashës i është ndaluar hyrja në ŠBA. ŠBA-BE ka 8 vite që investohen për ta shkëputur Bashën nga bunkeri Berisha Meta. Pas 8 vitesh, me sa duket, ka ardhur koha të heqin dorë, duke e bashkuar edhe atë në listën e zezë me Berishën, Metën, Lallën e të tjerë. Në çdo vend të botës, mandati i tretë i një mazhorance apo kryeministri ka qenë përvojë njërisie politike, por edhe praktike në ofertën që i është bërë publikut, edhe si katarsis, por edhe si një reflektim. Në mandatin e tretë të Edi Ramës, në mënyrë të tmerrshme, po na perifrazohet një dileme frikshme. O e Tilda Gjonaj ose Fatmir Xhafaj, po pse? S'ka gjë tjetër, o Misho Peshk, po që kështu më mirë Tilda. Po përse në mandatin e tretë që i bie pas 8 vjetësh të risjellësh si mundësi alternativa të fundosura? Përse duhet që të sillet si koncept një politike vjetër që edhe pse u zgjodh deputet nuk është zgjedhur si alternativë? Fatmir Xhafaj, Taulan Balla apo Blendi Klosi kanë thyrë Hersin si njerëz të lidhur me militancën, por në asnjë mënyrë nuk mund t'i ofrohen shoqërisë si një alternativë kohës. Cila është realisht fytyra e mandatit të tretë të Edi Ramës? Përveç mjekrës së tij të kuruar që disa e konsiderojnë klone, disa si botoks, ata që kanë votuar që të thyej Hersin Fatmir Xhafaj nuk e kanë menduar se ky i fundit do që edhe pas 30 viteve pa ndërprerje të jetë sërish ministër, të doi që Taulan Balla të bëhet ministër edhe pse mund të mos i plotësoj standardet, apo Blendi Klosi që sa herë Partia Socialiste që në vitin 97 ka qenë në pushtet ka qenë ministër. Po mirë, nuk pas ka PS-ja emra të tjerë për të drejtuar vendin. Po Tigri, prap do të jetë ministër. O bo bo, kujdes se mund të vinë njerëzit e Lalierit nëse do ikin të vjetrit. Pra ishim mirë kur ishim keq. Përse Edi Rama nuk mund të surprizoj me një kabinet të freskët, fringo të ri nga ana akademike e njerëzore, por edhe politike si risi? Ja, këto janë dilema dhe pikpyetjet. Shqipëria kërkon një qeveri të re dhe jo një qeverisje të ricikluar. Nëse shqiptarët nuk votuan riciklimin, atëherë Edi Rama duhet të ofrojë një rinovime, jo ringrohje të një supe që është e bajatshme. Do me thonë ti mund të lirosh një kriminal nga burgu duke përfituar nga forca që t'jep ligji, por askush nuk të bën dot gjë. Mund t'i falësh lirinë një vrasësi të dënuar me burgim të përjetshëm dhe jo vetëm që nuk të pyet kush sepse e bëre, por të japin edhe post, të vënë edhe krye të gjykatës. Ama nëse bën atë që ditë bësh më mirë pjeshkën e rrjeteve sociale, të tundesh e shkundesh në rrjetin më në mod të momentit TikTok. A, nuk të falim, po që puna për moral të marrim gjak në vetullne, të degenerojmë, të demaskojmë, të hetojmë pasurinë, të gjithat i bëjmë ne. Për moral po si, vend qesharak, degradim total, rënje lirë në humner. Si tha ministra e drejtësisë për kryetaren e gjykatës së Elbasanit, të pa komentueshme shfaqjet e gjyqtare së Elbasanit dhe për të ardhur keq që qysh prej dhjetorit 2019, i kam kërkuar me shkrim KLG-s verifikimin dhe marrje mase për të pas lirimit të një subjekti kriminal. Po moj zonj, po. Po a u hetua kjo kukulla Barbie e Elbasanit? A thua pyeti njëri për këtë punën e lirimit të Viktor Ymerit? A i shkoi mbrapa njëri kësaj pune? Jo që jo, por i duhet kazus i madh që të vihet në punë. Ja për shembull i duhen ca video TikToku, ca dredhje për dredhje në zyrën e shtetit për të lëshuar urdhër hetimi. Pa për kriminal që lirohen në bredhin rrugëve. E hu sa ka parë ky milet kështu. Morali, atë mos e lini të preket pa kriminalët. E hu atë pun kanë. Të vrasin, të burgosen e pastaj të dalin ca në Keleida kapetanien kohë që t'i kthejmë prapë në ligje. Ti jetohet pasuria, tha e Tilda. Çe deshe aman, po Engeleida punën ka bërë, ato që ditë bëjmë më mirë, lodron, frymbuzët me silikon, kërcen, hidhet e përdridhet, se çfarë kujtuat ju, nuk e dinit ju, moralin shikoni ju, pa kriminellët na marrin të keqen. Është skandal e tmerr edhe kur e mendon, por është fakt që shumë prokurore gjyqtar vazhdojnë vlerësohen për aftësitë profesionale nga Valbona Sanxhaktari, komisionerja me paftësi të plota profesionale. Për shkak të formimit të ulët si juriste, Valbona Sanxhaktari mund të ishte ngelse në provimin testues të shkolla e magjistraturës, ku me vështirësi e pak miqësi punësh të vjetra e nderesh në veting. Ajo ka grumbulluar vetëm 85 pik duke mbetur në listën e nivelit të fundit. Provimi i aftësive me rezultat në vijën kaluese dobët ja ka prishur atin dhe ja ka zbehur krekosjen e egos false profesionale, duke patur parasysh pozitiv
pozicionin në KPK Veting, kur vetë ajo është me nivel drume pre, por vlerëson gjyqtar, prokurore, këshilltar ligjor. Nuk është fjala pse bona e KPK-s merr pagën e lartë në Rati. Luks dhe karojet e vila e tre apartamentet që ka blerë me miliona korrupsioni kur ishte shefe tenderesh në Ministrinë e Arsimit, Kulturës, Turizmit, apo nga punët e burrit kur e kishte konsulent bandash kriminale. Shqetësimi ka lidhje me faktin se me nivelin e saj të ulët profesional, në nivelin e atyre me kurs plepash, por dhe me çeku i librim mendore porosit klienteliste nga bota e krimit, Valbona Sanxhaktari ka shkarkuar padrejtësi shumë prokurore gjyqtar me integritet, të ndershëm e të aftë, të cilët nuk i duheshin hequr drejtësi së re. Një tjetër vjedhje mbi vjedhje e fondeve publike për rehabilitimin e rrugës së dëmtuar në dalje të Borshit është firmosur më 18 maj të këtij viti nga ministra Belinda Balluku dhe drejtori i ARSH-s Ergys Verdho. Bëhet fjalë për pjesën e rrugës me 10 vite garanci, por që u vidhis më 8 janar të këtij viti, vetëm 5 muaj pasi Rama Balluku, gjiknuri oligarku Pollum Salillari, i pren shiritin e inaugurimit me miting me zë me video 3D. Nuk ishte shiu që çoi rrugën në Umner, por babzia dhe vjedhja që oligarku Pollum Salillari bëri me mashtrime punimesh në këtë rrugë me vlerë tenderi 14.6 milionë euro, duke mos zbatuar projektin e teknike. Si pas auditit të ekspertve që dërgoj KLSH dhe si pas hetimit nga SPAK e Prokuroria Vlor, rezultoj se firma e ndërtimit Salillari nuk ishte kryer afro 30% volum punimesh teknike të bazamentit, duke mashtruar e vjedhur mbi 4 milion euro fond, por të pasjuruara me letra false si të kryera. Mirë po, përveç faktit që rruga e Borshit qëndron ngërmadh që shprej muajt janar 2021, oligarku Salillari nuk do paguaj as dëmin e shkaktuar ose më sakt vjedhjen e bërë. Rindërtimi i rrugës do paguhet nga shteti me tenderin 1.3 milion euro të datës 15 maj 2020, ndërsa punime do t'i bëj firma Gjener 2 SHPK e oligarku tjetër Bashkim Ulaj, miku ortak i Salillarit në mashtrimin me tenderin 20 milion euro të Unazare, pa asnjë dyshim që pagesa 1.3 milion euro për rrugën e Borshit është bërë me bekimin e Ramës, mbasi kjo vjedhje mbi vjedhje fondesh publike është në favor të Pullum Salillarit, këtij personazhi me fuqi të pushtetit e krimi i rrugës që drejtësia ka frikti përmend qoftë edhe emrin. Ndryshe nga Partia Demokratike, psen për të cilën nuk ai ka gjetur as Nastradini, Partia Socialiste edhe pse sa po fitoi mandatin e tretë, ka ndezur motorrët me qitje të largët fitoria e zgjedhjeve të ardhshme. Partia Socialiste mbledh nesër asamblen kombëtare por online për shkak të pandemisë. Socialistët do të analizojnë procesin zgjedhor të 25 prillit, do të konkludojnë për zgjedhjet e brendshme në partisi edhe do të shpalosin objektivin për të fituar 800 mijë vota në zgjedhjet e ardhshme. Për pikën e fundit Rama ka urdhëruar për antarësimin e sa më shumë të rinjve në parti. Sigurisht asambleja i paraprin kongresit më 12 qershor e që pa dyshim pritet furtunë në reformatimin e kabinetit qeveritar, por edhe në strukturat e Partisë Socialiste. Krye prokurori Olsian Çela ka raportuar sot në Komisionin e Ligjeve në Kuvend për kriminalitetin, që kohët e fundit ka bërë kërdin. Çela ka bërë bilancin e vitit 2020, vit në cilin Gjirokastra kryeson për kriminalitetin më të lartë. Krye prokurori thotë se viti që lan pas ishte me prioritet për luftën ndaj pastrimit parave dhe për këtë është synuar forcimi bashkëpunimit ndër institucional. Pavarësisht situatës jo të mirë, Çela thotë se në luftën kundër krimit u arrit progres. Sipas numrit 1 të organit akuzës në vitin 2020, është vendosur pezullimi i hetimit për 9004 çështje. Shënohet ulje në krahasim me vitin 2019, ndërkohë që janë dënuar 8022 persona, ndërsa të pafajshëm kanë rezultuar 152 të tjerë. Edhe këto shifra janë më të ulta krahasuar me vitin paraardhës. Sot një qershori dhe sigurisht që ministrja e Arsimit Evis Kushi do të përcillte një mesazh urimi për fëmijët. Ministrja tha disa fjali klishe të tipit ata meritojnë të gjitha kushtet për të jetuar një fëmijëri të bukur. E çkuptim do të kishte puna dhe mendimi ynë nëse në fytyrën e tyre do të mungonte buzëqeshja. Dakord, jemi shumë bukur madje mallë ngjyese, por a është qeveria e kësaj ministreje që ka fituar mandatin e tretë në pushtet? Domethënë se nuk ja bën këtyre fëmijëve jetesën si të gjithë bashkëmoshatarët e tyre jashtë vendit, se këto nuk bëhen me magji, po me punë atyre që na qeverisin dhe tashmë prej shumë vitesh. Kështu që ne mendojmë se do të ishte më mirë që ministra t'i dërgonte një video mesazh xhaxhi shefit të saj dhe t'i lutej që të bëjë më shumë për fëmijët. Partia Demokratike e ka uruar ndryshe një qershorin. Deputetja e zgjedhur e saj Ina Zhupa ka denoncuar sot plagosjen e një të mituri në një dhomë të pediatrisë të Tiranës. Zhupa ka ndarë edhe një foto në rrjetet sociale ku duket suvaja e tavanit që ka rënë mbi shtratin e pediatrisë, ku ajo pretendon se ka qenë një fëmijë i cili është plagosur. Zhupa akuzon Ministrinë e Shëndetësisë se kushtet e spitaleve po rrezikojnë jetën e fëmijëve, ndërsa kërkon hetim dhe vonje paradrejtësisë të gjithë përgjegjësve. Nëse kjo ngjarje është e vërtetë, atëherë është më shumë se e rëndë. Pas rihapjes së debatit për përgjimin amerikan e Europë ka reaguar edhe presidenti i Francës Emmanuel Macron. Ky i fundit e quan të papranueshëm përgjimin që SBA i ka bërë liderëve të Europës në bashkëpunim me Danimarkën. Fuqitë europiane i kanë kërkuar shpjegime Amerikës dhe Danimarkës për skandalin e përgjimeve, edhe pse daton që prej vitit 2013 Shërbimi Informativ i Danimarkës edhe Agjencia Amerikane për Sigurinë Kombëtare punuan bashkë në vitet 2012-2014, duke spionuar telefonatat dhe mesazhet e disa politikanëve të lartë europian, mes tyre edhe kancelaria gjermane Angela Merkel. Jemi në pritje të përgjigjeve nga
Ja, njëra anë kërkojmë të hidhet dritë fakteve të shkuara, por sidomos të qartësojmë praktikat e tanishme, tha presidenti I Francës Emmanuel Macron. Shërbimet inteligjente amerikane I mbrodhën informacionet nga zyrtarët gjerman, francez, suedez dhe norvegjez përmes palës daneze. Kur skandali u bë I njohur në 2013-ën, shtëpia e Bardh nuk e mohoi, por tha se telefoni I kancelares Merkel nuk ishte në përgjim. Presidenti aktual I SHBA-ve Joe Biden është akuzuar si I përfshirë në skem pasi në ato vite kishte rolin e zëdhënës presidentit të SHBA-ve. Agjencia ndërkombëtare e atomit ngre alarmin se impiantet e uraniumit në Iran përdoren edhe për aktivitet bërthamor. Agjencia shpreh ankesa për mungesën e informacioneve lidhur me prejardhjen e gjurmëve të uraniumit që kanë gjetur kontrollorët gjatë inspektimeve të posaçme në Republikën Islamike. Kjo mësohet nga një raport I shefit të agjencisë, Rafael Grossi, I dërguar në 173 vendeve anëtare. Mospërparimi I bisedimeve prej muajsh ja bën të vështirë agjencisë që të konstatojë një orientim paqësor të programit bërthamor të Iranit. Irani posedon mbi 3200 kg uranium të pasuruar në shkallë të ndryshme, gati 16 herë më shumë nga sa lejon marrëveshja. Ajo që bën habi është fakti se udhëheqja e Iranit ka marrë masa kufizuese edhe ndaj inspektorëve të agjencisë, pasi ata nuk lejohen më të vizitojnë çdo ditë komplekset bërthamore dhe nuk mund të mbikëqyrin më ndërtimin e centrifugave për pasurimin e uraniumit dhe provimin e uraniumit zeror. Teherani argumenton se uraniumi I pasuruar në gradë të lartë nevojitet për qëllime mjekësore, ndërkohë që udhëheqja e Republikës Islamike jep poshtë akuzat për përdorimin direkt për armatime. Marrëveshja nënshkruar në 2015-ën ndodhet në prag të anullimit pasi ish presidenti amerikan Donald Trump në 2018-ën u shkëput në mënyrë të njëanshme nga kjo marrëveshje dhe rivendosi sankcionet ndaj Iranit. Qeveria në Teheran u tërhoq gradualisht prej detyrimeve që buron nga kjo marrëveshje. Pasuesi I Trumpit Joe Biden ka sinjalizuar interes për rifillimin e bisedimeve. Myanmar është në prag të një lufte të re civile. Ky paralajmërim vjen në një kohë kur komunitetet gjithnjë më shumë marrin armë për të mbrojtur veten nga një fushatë pamëshirshme e dhunës ushtarake. Një zëdhënës I qeverisë së unitetit kombëtar tha se njerëzve të Myanmarit nuk I kanë mbetur më asnjë alternativë përveç luftës. Sipas Guardian, kërcënimi I vazhdueshëm I sulmeve ushtarake, arrestimeve, torturave dhe vrasjeve I ka shtyrë komunitetet të marrin armët dhe ky është vetëm fillimi, pasi situata pritet të dalë jashtë kontrollit. Një 41 vjeçar në provincën lindore të Kinës, Yangzhou, është rasti I parë I infektuar me H1N3, gripin e shpendëve. 41 vjeçari u shtrua në spital pasi kishte ethe dhe simptoma të tjera. Ai u diagnostikua me gripin e shpendëve, por nuk dha detaje se si ishte infektuar. Në Kinë janë përhapur shumë lloje të ndryshme të gripit të shpendëve dhe disa prej tyre infektojnë në mënyrë sporadike njerëzit, zakonisht ata që punojnë me shpendët. Rasti më I rëndë I përhapjes së virusit ishte në periudhën 2016-2017, ku virusi mori 300 jetë. Kujtojmë që disa vite më parë gripi I shpendëve u shfaq edhe në kontinentin e Europës ku mori me 10 jetë njerëzish. Ekspertja mbretërore Lady Colin Campbell ka nisur së fundmi një peticion ku kërkohet që Prince Harry të heqë dorë nga të gjithë titujt mbretëror për të qenë në gjendje të kënaqë besimet e tij personale pa pasoja ndaj monarkisë britanike. Këtë peticion e kanë nënshkruar rreth 25.000 vet. Qëllimi I gjithë kësaj është që Harry të kërkojë vetë mbretëreshës të lërë pezull titujt e tij mbretëror dhe gradat si një qytetar thjesht I zakonshëm pa grada mbretërore ose tituj. Harry do të jetë në gjendje të kënaqë besimet e tij personale, siç është e drejta e të gjithë qytetarëve të thjeshtë, pa mundësinë pasuese të dëmtimit të një institucionit të monarkisë, shkruhet ndër të tjera në peticion. Unë nisa atë peticion sepse mendoj se është gjëja e durë që duhet bërë. Kam folur dhe me shumë njerëz të tjerë që mendojnë se kjo është gjëja e durë, tha Campbell për The Daily Star, e cila shkroi librin Meghan dhe Harry, The Real Story. Ajo ka shtuar se Harry dhe Meghan mund të shesin emrin e tyre, markën e tyre, por jo duke qenë me tituj mbretëror. Pasi ka fituar betejën ligjore me Angelina Jolie për kujdestarinë e fëmijëve, thuhet se Brad Pitt ka një flirt me këngëtaren 36 vjeçare Andra Day, me cilën janë njohur gjatë Oscar 2021. Kjo nuk është hera e parë që aktori përfiton brava kuintave për të flirtuar. Një burim ka zbuluar për tabloidin anglez Mirror që Brad ju afrua Andras, pasi e kishte studiuar gjatë atë. Kanë flirtuar në backstage dhe besojmë që kanë shkëmbyer edhe numrat e celularit. Mund të jetë edhe për punë, por një nga miqtë e Brad ka folur për faktin që të dy mund të jenë një çift I bukur. Kujtojmë se para pak kohësh Angelina ka akuzuar ish-burrin e saj për dhunë në familje dhe ka paraqitur dokumente në gjykat, duke pretenduar se ajo ishte viktimë dhunës në familje nga Pitt.